ai nuk ka studiuar për piktur, madje edhe në kurse intensive për të mësuar teknika të reja nuk ka shkuar. Por Endrin e ka ndihmuar pasioni, talenti dhe jeta artistike brenda familjes për të krijuar këto telajo që sot ai mbledh në Muzeun Historik Kombëtar. Un kam një traditë familjare që më lidh me pikturën. Pastaj kushtet e ndryshme, rrjedhat e jetës më sollën që të t'i rikthesha sërish pikturës. Është një gjë që më vjen natyrshëm ta bëj, nuk është se sforcohem. Myrta i ka mbaruar për arkitektur, ndërsa kjo ekspozitë do të jetë sprova e parë që i duhet të kaloj për të krijuar një marrëdhënie ndryshe me art dashësit. Tu janë rreth 50 punë, janë punë të rreth 5 viteve të fundit. Kuptohet, është bërë një seleksionim i rep që të mundesha të sillja punët më të mira në ekspozitë. Vetë pedagogët e Universitetit të Arteve dhe kritikët e kanë vlerësuar Myrtajn për teknikat e ndryshme që ai ka sjell në këto telajo. Më pëlqen të eksperimentoj me teknika të ndryshme, nga që ndjesia që jepet qoftë mua si piktor, qoftë dhe shikusi që e percepton, është e ndryshme në teknika të ndryshme. Në këto piktura është përdorur gazeta, është punuar me allçi për t'i dhënë edhe më shumë shkëlqim ngjyrave, të cilat duket se nuk janë të vetmet që japin identitet pikturës së tij.